Certifikata mirë njohje janë shpërndarë të mërkur për ngjash dalluar në olimpiada, të cilët kanë fituar me shkollave dhe dashme të përfaqësojnë shkollë detyre në konkursin e rang kombëtar për drejtorin e zyrës vendore të arsimit Shkodër Bledjana Usja. Maturët këtë vit kanë pasur disa sprova dhe sfida të njëpasnjëshme. Matura shtetëronore si vjet është një finalizim i disa sprovave shumë të rëndësishme faktikisht. Sprovat e cilat kanë qenë që në mënyrën e hartimit testeve ku shumica prej nesh kishim dyshime për mënyrën se si do të jetë, që në mënyrën e organizimit se si do të shpërndaheshin nëpër qendrat e provimeve të maturës shtetërore. Sfidat e njëpasnjëshme që i kanë përkit mësuesve të cilët ju janë gjithë pranë me shumë përkushtim, pavarësisht sakrificave të mëdha. Dua të shpreh mirënjohjen maksimale tuaj që unë sa herë që jam diku tjetër në qytetet e tjera me kolegët e mi, drejtorë zyresh të tjera arsimore, e një veten shumë privilegjume që kam pas mundësinë, dhe kjo mundësi jo gjithkuaj i jepet. Mu personalisht më zhdan kjo mundësi që për një periudhë kohë të drejtoj zyren vendore arsimore Shkodër dhe është një privilegj. Dhe kjo qytet, kjo arsim, kjo standard dhe kjo cilësi që sot në Shkodër është falë për kushtimit tuj, familjeve tuja dhe mas shumë ti falë drejtuzve dhe mësuseve që janë në për institucionet arsimore. Gjithashtu nderuar me certifikata edhe disa maturant ekselente shkollave publike dhe publike.